Ndje keq në Çerdhe dhe edukatorët e dërguan në spital, por për fat të keq, ai ndroi jetë pa mbërritur ende aty. Enver Doçi do t'na sjellë detajet e ngjarjes. Përshëndetje Enver. Përshëndetje, një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në një Çerdhe në qytetin e Borrelit ku një fëmijë 10 vjeç ka humbur jetën. Ne kontaktuam me të afërmit e familjes dhe ato u shprehen që fëmija prej muajsh ka patur probleme temperaturë dhe të diella. Ne kontaktuam dhe me mjekun që e kishte në patra në shëmin dhe i deklaroj që nuk ka patur ndonjë problem kronik. Kjo ka qenë një vdekje e papritur si pas mjekut dhe vetë ndë jetë mjeku ligjor që do të përcaktoj që cili ka qenë shkaku i vdekjes së dyvjeçarit. Por du të theksoj që me një herë punonjësit e Çerdhes kanë marrë një makinë që viste afër Çerdhes se përshkote se është në rrugë kryesore e kanë dërguar në spitalin e Borrelit për ka shkuar pa shenja jetë. Fëmija kishte qenë i ullur në krevat dhe punonjësit ta kanë parë që fëmija ka shuar me një herë kokën tek kistiku dhe këta kanë me një herë kanë lëmruar ambulanta anjisu, po punonjësit ta kanë borë një makinë dhe kanë dërguar më para që dinte ambulanta kanë dërguar në spitalin e Borrelit ku fëmija ka humbur jetën. Ndërsa vetëm dhe jetën mjeku ligjor që do ta përcaktoj se cili ka qenë vdekja e këtij fëmije. Po të shkure se këtova dhe më sipër, fëmija si pas familjarëve ka patur temperaturë dhe të vjela këto kohët e fundit dhe nuk dihet tani se çfarë do të përcaktoj mjeku ligjor se cili ka qenë shkaku i fëmijës. Grupi hetimor po punon, është në vend ngjarje dhe ajo do të përcaktoj vdekjen e këtij dyvjeçari që ka ndodhur në qytetin e Borrelit në një qerdhe të qytetit të Borrelit. Do t'i nështrohet ekspertizës, po thoni? Po, do t'i nështrohet ekspertizës se ne kontaktuam me mjekun që kishte në Patranash dhe i të përrejtë për në nda mësipër, jo se ka patur në smundje kronike, por ka kjo quhet një vdekje e papritur. Dhe tani do jetë mjeku ligjor që deklaroi mjeku që do t'a përcaktoj vdekjen e dyvjeçarit. Dihet nëse ai vuante nga ndonjë sëmundje e caktuar, Enver, çfarë thon familjarët? Familjarët deklarojnë të afërmit e familjes, deklarojnë që ka patur probleme temperaturës diella këto ditë të fundit. Përsa mjeku u shprehet që nuk ka patur ndonjë sëmundje kronike, edhe kjo do të përcaktoj vetëm mjeku ligjor, tani koi vetëm mjeku ligjor që përcaktohet. Duhet të theksoj se fëmija mjest ka hishën doshe mirë, si pas familjarëve e kanë dërguar, e kanë morë punonqët, e kanë futur në krevat, dhe e kanë pare në moment që ka qënë i ullu në krevat, edhe pas me një herë fëmija ka ullë kokën në jestik, dhe me një herë kanë zënë alarmin në punonqët e Çerdhes dhe e kanë dërguar për në spitalit të Borrelit. E qartë, falim derit e mverë. Falim derit dhe juve. Ndrojmë tem tani me himnin kombëtar, dyert e shkollave në mbar vendin u hapën për nxënësit e arsimit para universitetit.